Në qoftë se djegim një gjethe dafine në shtëpi, efekti saj do të na mahnis. Në ditët e sotme, për shkak të angazhimeve të shumta, është shumë e vështirë të gjejmë kohën për të relaksuar dhe për të qetësuar me veten tonë. Një nga mënyrat më të mira për të çliruar nga stresi apo mërzitë e ditës është të djegim një gjethe dafine. Kjo mënyrë u zbulua nga shkencëtari rus Gennady Matlokov, ku sipas tij kjo mënyrë është përdorur gjerësisht në aromaterapi dhe në gjethen e dafinës janë gjetur prona të dobishme për lehtësimin e stresit. Gjethe dafina ka një numër të madh përfitime shëndetësore. Ajo mban një aromë karakteristike dhe ju sjell përfitime në lëkurë dhe frymëmarrje. Ajo është e dobishme në relaksimin e muskujve dhe ul tensionin e lartë të gjakut. Ja çfarë duhet të bëjmë? Marrim një gjethe dafine, e ndezim me anë të një shkrepseje dhe vendosim në një tavull duhani. Largohemi për 10 minuta nga dhoma dhe më pas rikthehemi në dhomë. Dafina do ta ketë ndëruar të gjithë atmosferën dhe aromën e dhomës. Ulemi në një kolltuk të rehatshëm dhe marrim frymë thellë. Stresi do të qëndrojë larg nesh, do të relaksohemi në maksimum. Këtë mënyrë mund ta përdorim edhe në bajnë, ndërsa jemi duke bërë dush të ngrohtë.